Shtyjet për të dytën her vendimi për skandalin e dhunës dhe racizmin dhe Beograd në ndeshjen Serbi-Shqipri. Federata e futbolit njoftoj zyrtarish se gjukata e arbitrajit sportiv do t'jabë verdiktin më 12 qërëshor. Shtyria vjen vetëm 24 orë për para datës të caktuar para prakisht nga Kastnë Lozan për të shpreur e thëngjarive të turpshme të 14 e torit 2014. Kase ka se ka shtyrë sërish vendimin për ndeshjen Serbi-Shqipri për në datën 12 qërëshor. Gjukata e arbitrajë sportiv e ka marrë këtë vendim duke spostuar datën nga 29 maj, shkryoj në njëftimin e fëshëfës që theksonte se vendimi merët pikërish një dit për parandeshjes miqësore për balkom të ares me Francën më 13 qërëshor. Shqipria pretendon marin e tri pikve në tavolin nga gjukata e arbitrajit pas pa drejtsi së bërë nga komisionet e UEFAS që nuk morën parasysh racizmin e huliganve serbë. Faktet e federatës janë të mështetura në prova video, foto dhe raporte mjekësore që konfirmojnë thirjet antishqiptare dhe dhunën të lojtarve. Një avantaj në seansën të gjimore të 17 prillit në Lozan, e cila zgjati plot 13 orë, ishin edhe dëshmit kontradiktore të palës serbe.